Qyteti i Vlorës nuk ka një treg të mirëfillt ku tregtarët të shesin produktet e tyre. Nëse janë 4 apo 5 zona në të cilat zhvillohet tregtia, këtu në qytetin e Vlorës sërish kushtet janë të vështira. Vetë tregtarët shprehen se janë të rregull për sa i përket pagesës së taksave në bashkinë e qytetit të Vlorës, por edhe pse ata kanë bërë disa kërkesa në këtë institucion, sërish nuk ka një përgjigje. Aty mungojnë edhe kushtet më minimale, tualetet nuk ekzistojnë, ujë të pishëm nuk ka, pasi mungojnë tubacionet. Tezgat janë të ndërtuara nga vetë tregtarët me shpenzimet e tyre, pa ndihmë nga bashkia. Në dimër është e pamundur të kryen shitje, pasi shiu lak gjithçka, sepse nuk ka një mbulim për tezgat, por vetëm disa çarçaf të grisur. Këtu janë këtë gjithë, që nga i madhë dhe vogli janë mashtruesa, hajdutër, vjedhin popullin përfundimisht. Prandaj ato është kacandisu qytetin Vlorës, se nuk vëdon njëri. Vinë këtu, premtojnë, bëjnë në bazë interesave tyre për një karike dhe ne erim ditë natë, ja, si që shkojnë dhe ju, në shimë në borë jemi jashtë. Jeni të regullë në pagimin e taksa? Po, vinë data të aktuar, vinë, marin lekën, ku i qojnë punë e tyre, në sa interesojnë, jemi të regullë. Ju si tregtar, jeni drejtuar në bashkinë e qytetit Vlorës? Jemi drejtuar shumë herë edhe s'ke marrë asnjë përgjigje. Nuk ka një plan të caktuar për ndërtimin e një tregu të posaçëm? Me fjalë të bukura, jemi kënaqur shumë. Kryetari i bashkisë ka ardhur disa herë këtu, na ka thënë do ta rregullojmë, do ta bëjmë, do ta ashtuja, marrin votën edhe atje ku janë, atje rrinë akoma. Neve te vendi jonë. Ska më keqë se kaqë. Qëfar ju shqetëson juve konkretisht? Konkretisht, që ta mbjendi njëri të rikëtu, te tualeti, te një qezën për të larduart, ne tualetin deturojme dhe vend pimi kafe, në lokali, që dhe vend, që në njës jemi me inus, jo me përbalin që zbravojmë do të azje, që dhe kafe nuk e nëzërim do të. Se ku do që ndërë kjo punë dhe ne nuk për marrë vështë. Po këtu ja to ankojve, se shë vetëm kjo pazar këtu, tëra kushtet tu, si të pazari madhë. Si teorizi, si këtu janë një ambjent. Edhe populli sa nkuven, do këtu do përvjet. Ja dhe të ankojnë kushtet të zgjidhjallin. Nga nga tjetër, konsumatorët deklarojnë se nuk mund të blejnë jashtë kushteve higjeno-sanitare. Për i bret. Ju e frekuentoni shpesh të tre? Po, këtu e kemi vëndin, se këtu kemi dhe të shpinë, këtu vim që punizohemi. I mari me iki me prapë që do bëjmë. Po, deri të ashti, nuk ka ndonjë. Me edhe këto kapanone që ko me perde të grisura e me, nuk janë të kohës bashkore. Kërkesat e tregtarëve kanë qenë të shumta drejtuar Bashkisë së Vlorës për restaurimin apo ndërtimin e një tregu me kushte optimale, por gjithçka ka mbetur në kuadër të premtimeve të pambajtura.